Klasike e futbolit shqiptar mes Tiranës dhe Vllaznis do të rikthehet sërish në skenë. Këtë herë akoma më interesante dhe e bukur sepse vlen Superkupën e Shqipërisë. Ekipi kampion dhe ekipi fitues i kupës do të tregojnë muskujt më 7 dhjetor në Air Albania për një nga duelet që mbart shumë histori dhe emocione. Futbolli shqiptar do të rifilloj aty ku ndaloi, pikërisht me sfidën Tirana-Vllaznia. Edhe në javën e fundit të superiores u sfiduan këto dy skuadra në Selmas Termasi në një sfidë spektakolare dhe nga më të bukurat e luajtura në këtë sezon. Përfundoi 0-0, por kishte shumë raste dhe ritëm. Sigurisht që ajo ndeshje do të shërbej për t'u analizuar nga të dyja kampet dhe trajnerët, por një finale Superkupe është një histori tjetër. Shkodranët janë një nga dy ekipet që kanë mundur Bardheblut në këtë sezon dhe do të kërkojnë ta bëjnë sërish këtë gjë. Mirë po Tirana vjen në një moment të mirë dhe do të kërkojë të vazhdojë ecurim pozitive. Superkupa do të jetë edhe një dhuratë për festat e fundvitit për të dyja tifozëri që e presin me padurim këtë ndeshje. Prej disa ditësh, të dyja skuadrat kanë filluar stërvitjet intensive dhe po bëhen gati për këtë finale. Finalja Superkupës mes Tiranës dhe Vllaznisë do të luhet më 7 dhjetor në Air Albania dhe në orën 19 të gjithë do të jenë përpara ekranit Oversport në platformën TVO.